qytetin e Mitrovicës, ku deri më tani në këtë komunë nuk ka ndodhur asnjë rast i prekur nga virusi korona. Ne gjatë ditës kemi zhvilluar këtu edhe një intervistë me kryetarin e kësaj komune, njëherësh është edhe përfaqësues nga Lëvizja Vetëvendosja, i cili do të flasë rreth përhapjes së koronavirusit dhe masave për parandalimin e saj, çështjen aktuale politike e cila ka prekur vendin apo krizën, dhe në anën tjetër do të flasim pak edhe për çështjen në veri të vendit ku strukturat paralele vazhdojnë ta sfidojnë këtë komunë. Sërë dhere me tajnë nuk kemi asnjë, asë të dëshuar, pas të verifikuar, që i kam nga Mitrovica, nga dikosh që është prehu nga këtë virus, dhe gjithë në masët të sëtë i kemi marë në njësë shtapë, duke pas gjithë herë kombinim të përbashkët e vendimit të përbashkët dhe me nivelin qëndror, kemi arritur se sa dhëtë jemi në një situatë shumë të mirë se komunët tjera, duke i palinderuar gjithë qytetarëve për mirë kuptimin që kemi mes njëri tjetrit në të mirë të gjithë atyre qytetarëve si jetojnë në Mitrovicë. Për e jemi shte, a do tjetë gjithë herë, që vetëmi shpëtim dhe vetëmi a mjekim që bëhat në këtë moment është që të izolohemi dhe të rrimë në familjet tona, sepse e vetëmi a mundësi për të e ka përcyrë këtë gjendje është kjo për momentin, kështu apelojnë edhe gjithë shtetet të tjera të Evropës dhe botës, prandaj në kësha lutë që kjo të bëhat maksimalisht për arsye se e rrujmë shëndetin mas paritunin, familjes pas shëshqisë. Zoti kryetar, si duket kjo përhapja epidemis ka qenë të mërshme edhe për politikën kosovare, ku ditë më parë dhe të të ka pasur një shkarkim të një ministri nga kryeministri dhe cila shkaktoi një kriz politike në vend dhe tash po kërkohet mocion për qeverin aktuale. Ju si përfaqësues nga Lëvizja Vetëvendosje, çka mendoni se ka ndodhur dhe çka do të ndodhë në ditët në vijim? Ne si Lëvizja Vetëvendosje dhe si ekzekutim këti vendit, si nivelin komunal dhe ashtu qendror, jemi përcaktuar, me liftuar këtë që në ka ardhur pa pritmas, dhe jemi të gjithë bërë përpjekje maksimale që këtë emergjencë të kalojë më të mjetë mëshme. I kemi marrë gjithë masat cilat i ka marrë dikush në Balkani, jemi kanë të parë që kemi marrë masat preventive për të i ndalë një epidemi më të gjatë se që kemi për një sene të prejkur me këtë virus dhe jemi duke punuar në këtë drejtim. Se cilë të ta që mendojmë se do të zojnë këtë qeveri, kanë shumë gabim, për arsye se këtë qeveri e kanë përkrahur më shumë se gjithë spinjoli qytetarë. Dhe si të tjilë qytetarët ne kanë dhënë besimin dhe ne duhet atë besim të qojmë në vend të tyre, për arsye se nuk kemi arë këtu të mbajmë një pushtet 40 ditë dhe të dërzojmë dikuj tjetër. Qëllimi këti skenari është i hashëm faqet, me disa njerës të LDK-s se nuk do të arrinë, për arsye se ne dhe që ata me ndohë se ne do të dërzohemi. Ne pushtetin ja dërzohemi vetëm sovranit. Dhe ta dinë ata, dhe se cili prej tyre, prej presidentit dhe repont, se 6 vjetore, dhere në zhjetë të arshme, kryeministër, do të jetë vetëm më nëbikurët dhe asë kushtetër. Këtë signal, e patë dhe një plan me orën e zëtë të qytetarët. Dhe unë mendoj se e mirë atë mirës, kështë e me qëtë, dhe do të jetë, që të kthehen në dhe gjendje, cëllat neve jemi tuk e liftuar, jetë jatë vdekje për këtë popull, në këtë situatë që këtë botë në kopë. E mos të levizën këtë levizje të cëllat nuk i bëjnë dhejë asë qytetit, qytetarëve të Kosovës, por asë edhe qeverisë. Me kanë ata dëshirojnë të bëjnë kvaliqarë. Me kanë, dhe pse? Ne se kemi qitë taksën. Ne dashëm hikë taksën 50%
a passam lei de março. Ela, mas nem para ele me ia cacer. Ela diz cá, quando a pangoi tomba para a crónica iniciativa. É que me posso, de uma por, é de plan para o grômen, se é torcem, é de não sou a mer, de publicidade. Pô, se capa não tem. Cus que tratam de coalição, cus que tratam de se ndrimbet, é para baixo da cikiri, plan é para baixo da cikiri. Ela sot dolem në këtë situatë, edhe i bjerë dikunat mend që të bëjnë politikë në këtë situatë të të mërshme që kemi ne, jo të ne për këtë bota. Dhe të përvili me duhet maksimalisht të ndimojnë këti vendet se kur për popullë nuk ka qenë më rëzikë, dhe dikunat i bjerë mend që të bëjnë lojra politike, për një grupit në ngush të cilët të nkonë gjdo herë në Partinë Demokratike, dhe të jamarën pushtetin Albi Kurtët të japin kryetarit shtetit, Hashim Thaçit, jo, asnjë. Ne i bojmë apel. Lidhës demokratike të Kosovës. Njerëz dhe antarësisë tyre. Dhe njerëz të cilët janë promotor i demokracisë të partisë. Që oso do kur të japin kontributin e vetë. Të kthehet normalitet. Dhe të fillohet të punoj mare mirë për ata që nga ka dhonë edhe besimin popullit. Popullit nuk nga ka dhonë besimin gjusë milioni Albinit dhe Ljusës për 4 dërë të më shku në koalicionin. Jo. Kjo e këmë thamë edhe të thamë, kjo koalicion duhet në vazhdo 4 plus 4. Ne vetëm e nalëm gjakderdhjen e mollët e një budgetit që nuk e lanë asë një centrë dhe rëzëllëve ati haqëmë. Dhe sot fillum me pun të mbarë të ekte normalitetin, të hirë ku njerëzën të përbordë dhe të caktu me politike, të cilët s'ka shkaktua asë një të mirë për këtë vanë vetëm plabë dhe rëndëm për shtetit. Dhe e këto kompanit publike, të cilët ne kemi hirë ku bordë dhe të thëllën me loha në bordë të ereja, profesionale për të qua për para, dikuna nuk i konvenim. Nuk e konvenon dikuj në këtë vend që të ketë progres dhe kjo është tur për maj makë që për shokone. Nuk e kom pësua këta dhe kom befasin për mua. Sepse kom shpesu se kanë një pik arsyës, e kanë një pik moralitetit, e kanë një pik të përkrahur nga shpirtë dhe nga zemë këtë popullë. Dhe kjo që përndodhë sot me këto iniciativa të mbrashta, që dëshërojmë që dikosht përfitan aspekti politik, po dikosht pështan për një procesi cilët taj të dimë se cilët për njëve. Ne nuk e dërzojmë për shtetin një gjarë për i cili është të shtryllë këtë popullë që 20 vjetë, dhe duke o pështjelë rrë këti popullë të kështërguar dhe në shkumë këti popullë. Që ka më ndonë një popullë dhe të rënë duar kryqë që dikush ka qajt për gëzimi që njëherë për gjithmonë i dhamë kriminalitetit stop, e nëllëm korupcionit, i nëllëm gjitha të këcijat të vendet dhe të kërën dhe përsëri, ku do t'jesë në linja sëllit? Cili është vizioni për të quar për para këtë vend dhe këtë popor? Kjo që pëndohë, kjo është e programume pikërisht për arqitetit Hashim Thaçit. Dhe kush e qaj harmonikosh në Amerikë, kush e caktoj takvinet, kush e vlan në dispozicion televizionet e Hashim Thaçit se të propagandan, ne taksën se kemi qitë, dhe taksa nuk është kundër Amerikës, është kundër Serbisë, sepse dikush dëshiran që të heki taksa dhe të morën rrugë për Washington për të nënëshku një dokument, si kur dejtonin dë, ne nuk e dhejnë. Zëtë kryetarë... Nuk e lejojmë dhe kur nuk do t'jemë atë ku flitët për teritorin e Republikës Kosovës, i cilë është larë me cindra vite, me gjakun e dëshmurëve tonë, me gjakun atyre që dashtën këtë vend shumë a shumë se një politikarë zëtë. Dhe nuk e ka këtë kushtë të drejtë, të lunë mbi atë gjakun dhe përbi atë gjakë shkejtë. Ne nuk kemë teritorin falas kujtë. Ne dojmë një fësinsit mirë,
në bashkëpunim të mirë, në progres në gjitha fushat, po jo në ndonjë, jo në okupim të dikuj, dhe kjo duhet me marë fundi herë për gjithmonë. Partia të cilës i takojmë, ashtë Partia Demokratike. Ska njëri në partinë tonë, që nuk e donë Amerikë. Edhe këto të cilat ata dëshirojnë të shpipin, këtë e kanë. Sepse, ne jemi në popullin. Ska njëri që është i vendishëm që e dinë alfabetin që unë shqipe që nuk e donë Amerikë. Se jenë shqirintar të i vetë. Por duhet të ardhinë edhe një. Se nuk ka shqiptar që i nën shkruen në marveshje për cëptimin e truja të una. Për pas janë disa që me i me më gjishtë. Dhe kryo është shqiptar. Pra ndaj, ju kësha lutë deputetet të Partisë Demokratike, të Lidhës Demokratike të Kosovës. Oso do kur, dalin bi interesat e grupit në gushtë. Dalin bi interesat të atë partisë. Për të dhonë një prët, për të dhonë një shkendit të mirë, për një ill, për një dil të mirë që të dzenë këtë vendë. Dhe dil e mirë që të dzenë këtë vendë është nalja korupcionit, nalja e kriminalitetit dhe shkurja në zhvillimin e ekonomik të vendet, në perspektivën e të rinjë dhe të rinjë dhe tona, në arsën në shëndetësi, në bujësi dhe çdo lëmi. Për arsyu se këj popull dëmë që dikosht të dhejqve duhet pasra. Dhe kurma, nuk do të ketë qeveri ma me duhet pasra, ma të ndërgjeshme, ma progresive në aspektin e këtë mirave që do t'ja sridhen shtetër Republikës Kosovës e si dhe mos popullësa. Zotë kryetar, këto ditë, rëndi jonë vazhdohet krahas këtyre dy problemeve të përballet apo të sfidohet nga strukturat në verit vendit, jo pak metra nga këtu. Ku ditët fundit keni pasur edhe disa problema? Mund nga tregoni më konkretisht qëfar ka ndohë dhe qëfar pëndohë në verit vendit, jo pak nga këtu? Këtë pyetje ka bazuar mja bo Hashim Thaçit dhe grupit tina, të cilët me ko e ka ndohë këtë pjesë. Me ko e ka qitë dhe pika për këtë pjesë. Dhe atina drejton, ju duha të adhini, se këto komunat që kanë themeluar dhe kanë doa me të vizën për qësë, nuk e kanë bëhë këtë qeveri për e ka bashkë të fasë për këtë përdi. Dhe atë ju ka dhonë garancë se do të vije koha, onë në ndaj, ka dhonë garancë se do të vije koha dhe kofiri sërë për shqiptarë këtë jepin nuk tyrbjët. Nuk ka që të dilemë të, për arsynë se unë në kam vetë në Bruxelles, dhe dhe lufta që u shkua vetëm përbo renovimin e urësive. A do të lejojnë Mitrovicasin ndarjen apo shkëmbimin e teritorëve? Jo Mitrovicasit, po asë një shqiptar, besojnë, asë një shqiptar nuk do të jetë pra ndarjes, sepse s'kemi teritorë me humpëni, bolë kemi humpë teritorët të gditë kjo vendë dhe kjo popëm, po dhe fësitë të unë. Duhet të atëdinë se së të mund nuk mund më folë për teritorën e cilën e kam johë 115 shtetët botës, edhe dhe të Amerika. Dhe taj të flasëm për cëptimin e sajë, për interesat të dikujna, të ngushta që i ka, që dhe banë gjdo sanë që mundet me bo dhe të marë të qëllimi vetë, për të i kështuar hangës, jo. Besënë që kjo nuk shka. Nuk ka një të popële. Jo, apo dore një lukë civile, a që më dore? Unë për ju thamë që popële nuk do të jetë duar kresë. Unë kam fritë madhe që popële do të delë nga koncepti i rrutës sësisë. Sëpse, dhangën me votë të lirë, me votën e lirë, me bunet të lirë, kush me vdhejshë vendër, dhe marrë dhe grabitje me njërë klandestine, për të vdhejshë vendër, popële nuk e lejeva të. Zotë kryetar, Mitrovica vazhdon të jetë ndarë, dhe që si sta më dhe marët keni pas probleme dhe pas sfidoni nga strukturat në verit vendit apo nga institucionet serve.
çka do ndodh, pa çka po ndodh këto ditë në gjendje, pas gjendjes krijuar në veri. Ne, unë personalisht, jam një njeri që ka kriju pasi të gjendje. Unë e kom gjithë një mitrovist të mëshme, një mitrovist të kontrabandës, një mitrovist të kriminelle, cilët për interesat personale u gjyshin me automata prej kere, dhe kom normalizu këtë mitrovicë. E kom normalizua duke falendruar bashkësis në këntare. Ambasadës Amerikane, Angleze, Gjermane, të cilët më kanë dimu këtë proces. Dhe sot e kemi një qytetin ma të qirë në këtë Kosovë. Por jo të bashkërë. Kemi gjartë 6.3% rok krimi. Ashtë bëllu krimi 27.3%. Që do të thotë jemi ma stabili. Sepse nuk është një kryetar që orë për të përfituar me krimi dhe kriminalitet, po orë një kryetar që dhe në kalon një familje tërë kalon dhe orë këtu për të shërbyrë së kryetarve. Unë nuk jam kryetar, për jam shërbëturit së kryetarve. Por noj me ndërë dhe me duar pasra 24 orë, vetëm dhe vetëm për një asilë të mirën e atyne të rive që janë të s'kanë lindur për aftat lindur, së dhe sot predhën me përvukë, pa punë. Dhe kemi një mitrovicë e cila flanë bjojë dhe është në e barëfër. A thua pse? Sepse kanë doshtë të shkatrujnë këtë komplet trepqen dhe të morën të përfituar në betë dhe i kanë prunë këtë gjendje që trepqen sot nuk orë këtë gjendje asë punëtuar në vetë të jatë pagunë, pakat. Mërë në pjesën e verivët me njerët që është në pjesë atje. Sa mi punëtori ka, dhe që parë rezultatës ka. Sepse, ate dojnë punë, dojnë me marat vend, dhe dojnë me hetë për para. Kurse ne dëshërojmë se cili për tyre dëshëranë, vetëm që ka mund me grabit, me marë për veti, për grupët e veta, dhe kjo duhet një herët për që këpunë më nalë. Kjo në nalë dhe 6 orë, dhe kjo ka me vazhduhe. Besën edhe ju, edhe në herë juve qytetarët të Republikës Kosovës. Devizja vetëndruese do t'jetë e përkushtume, duke dhonë krejt kontributin që ka dhe kapacitetin dhe vizionin që ka në të mirët e qytetarëve. Por kur nuk do t'lejët që dikush të shantazhon këtë qeveri. Nuk ka më qeveri krijuar në biparti të cilët bojnë pazarë dhe të ketë 7 kryministra në një qeveri. Të do t'jetë vetëm një kryministra. Po do t'jetë bashkëpunus, do t'jetë i përbashkët vendimet, do të jetë një vizion i qartë i përbashkët dhe një punë marë dhe mirë që do fillue me ndodhë dhe une po shpresoj se qytetarët, po dhe vetë të të zgjidhën nga qytetarët, dhe të thajnë stop kësaj situate, të cilën e dëshirojnë. Kjo, cilët ata mundohen të shmongën këtë pjesën gjerë se ne jemi kundër Amerikanë, është gabim të tanë. Nuk jemi kundër Amerikanë, për jemi bashkët e ta. Sepse sa rekomandime ju ka nalë këtyne për të nalë krimin dhe kriminalitetin, dhe korupcionin, asë në herë nuk u qunë kanë dhe thonë, a ka thonë Amerika kështë. Po ka dalë për 40 ditë i kemi në pushetë, dhe të 40 ditë kam i shkije, a mi u këthyje me nërë gjakë dërdin e bugjetit, a mi u këthyje me bo diska të mirë për këtë vendet dhe të këthejmë ekonomin aty ku duhet, të këthejmë shkollat aty ku duhet, të e këthejnë kulturën dhe shëndërcina të ku duhet, apo të merëmë me qashtjen e taksës. E dhe ati kemi dhonë një opcion shumë të bia që është pranun nga bashkimi Europian, e cili ishtë duhet më përkram. Sanët shkojnë gradual në të mirë të gjithëve. Ne nuk kemi kundër Amerikanëve, jemi prahë. Po me nga dalsi, duke i koordinuar punët dhe të japën prioritet
ata që janë mësën të nevojshmet këto, e se do mësën këtë krizë, të lënë ka, e kanë kapluar këtë botën, dhe këtë qeverit që ndo bojnë lukë pashaq, për mi dojnë, ndihëm këti vendë dhe këti poplë, ata bojnë politikë, torpje kuftë, torpje qëftë.